26.069 qytetarë nga diaspora i kanë plotësuar kushtet për të votuar në zgjedhjet e parakohshme parlamentare me 11 dhjetor, lajmëron kështu Komisioni Shtetëror i Zgjedhjeve. Ata do të mund të votojnë në 41 përfaqësi konsulare diplomatike në botë, përveç në Tokyo, New Delhi, Athin, Astana, Cairo, Kiev, Tallinn, Tel Aviv dhe Selanik, ku janë paraqitur më pak se 10 qytetarë. Për përgjimet kemi hapur 35 lëndë dhe deklaroj që ky ishte një gabim sepse mbi bazë të diçkaje që është jo ligjore nuk mund të formohet një lëndë ligjore, deklaroi prokurori shtetëror Markos Vorlevski. Si përgjigje të pyetjeve nga studentët e Fakultetit Juridik në Shkup, ai mes tjerash tha se i vjen mirë që është themeluar PSP-ja dhe se prokuroria e mbështet punën e saj dhe do e ndihmoj atë. Qeveria britanike nuk ka një plan gjithë përfshirës për dalje nga BE-ja, ndërsa për shkak të ndarjeve në kabinet, strategjia për negociata mbase nuk do të miratohet në 6 muajt e ardhshëm, tregon memorandumi i cili doli nga kabineti i kryeministrit Theresa May, njofton BBC. Presidenti amerikan në largim Barack Obama sot ndodhet në Athinë si stacion i parë i udhëtimit të tij përshëndetës, qëllimi i të cilit është ta qetësojë Evropën pas fitores të papritur të Donald Trumpit në zgjedhjet presidenciale, njofton AFP. Ai pastaj do të vazhdojë udhëtimin në Gjermani, ku do të ketë takime me Angela Merkelin, François Hollande, Theresa May dhe Matteo Renzin.